Mbeturinat inerte duket se kanë pushtuar çdo hapësirë të mundshme të lirë nëpër zonat periferike të qytetit të Durrësit. Si ndërtuesit, ashtu dhe banorët përdorin territoret anës së rrugëve për të hedhur aty mbetjen nga më të ndryshmet. Në një prej rrugëve relativisht të reja të qytetit, në segmentin që të çon drejt portit të karburanteve, në Porto Romano, shihet me sy të lirë grumbi i mbetjes inerte dhe organike. Largimi dhe depozitimi i mbetjeve inerte në vendin e caktuar është detyrim ligjor i atyre që prodhon ato mbetje. Dhe kuptohet, kjo kushton burime financiare. Për këtë arsye, ata gjejnë rrugën më të shkurtër duke hedhur anës kësaj rruge, që me sa duket është larg syrit të autoriteteve vendore. Mbetjet e ngurta urbane të hedhura në këtë rrugë janë shtuar me ritme të larta, ndoshta edhe për faktin se askush nuk ka mundur të ngrejë zërin për këtë shqetësim. Shumë nga shtëpitë ndërtuara pranë kësaj rruge përballen çdo ditë me frikën se papastërtitë sa vijnë e shtohen. Por nuk është vetëm kjo. Depozitimi i tyre këtu sjell si rrezikun e ndotjes së mjedisit, ashtu dhe rrezikun ndaj shëndetit të njerëzve. Mbetjet janë të ndryshme, ndërkohë që vendi ku ato hidhen nuk është i përshtatshëm për izolimin e tyre. Menaxhimi i mbetjeve nga autoritetet vendore në Durrës, pavarësisht studimeve të shumta që janë ndërmarrë, vijon të mbetet një problem, të cilët zgjidhja i mungon.